këtu kem lind, jemi rrit, edhe sot kemi ardh me këta shok nga gjitha trojet. Muzika tradicionale me qiftelia, me lëmësia të trupe për të një gaj. Ti mund është bekon milioner, miliarder, guri, peshën, ven në vetë. Si diaspor, jetojmë dhe veprojmë Belgjikë në provincën e Limburgët, kryesisht në shtetin e Hasseltit. Jemi një grup shqiptarë nga gjitha trojet shqiptare. Si vjetë këmë ndosë të festojmë në Roshkodol në këto bujtinat të femi dervishaj. Kemi vendosë në kohën sa para pushimeve që të vim të vizitojmë bjeshën e Shkodolit, edhe ka të baj me 63 vjetorin e dëltindjes time. Nja që e pa përshkrushme, është një gja shumë e vlefshme, edhe si ushqime tradicionale, po ka të baj edhe me ardhin nga gjitha trojet shqiptare këto bjeshkë tona, që këtu kem lind, jemi rrit, edhe sot kemi ardh me këta shok nga gjitha trojet të festojmë edhe kalojmë një natë sa më të gëzueshme. Në moshën 8 vjeçare jemi dalë në Belgjikë me këtë familjen dhe mas 2 viteve ja kom niso në bokset. Do më thonë vitin e kalum jem bo bokser profesionist dhe prej atyjet ja kënë fillu sukseset e mija. Do më thonë jam kampion në Belgjike që një vetë pati. Unë kom qef shumë i mojtë traditët e mija kështu si kështu dhe unë e mija në se përshem në shumë me shoqnit babit em. Më thonë këta jo një farë grupi shumë që më peqen, i mojnë traditat, rinë bashkë dhe bojnë kësi naja. Kom qef me njekë traditat tona dhe me më kënë që më prezencë të në. Mas shumë të muzika tradicionale me qiftelia. Belëm si të trupi për të një goj, edhe normalisht heja, po mas shumë të është shoqënia, që ajo është kryesoja, naja që i bojnë fjallë që të i kalzojnë. Yeah, it's a very hospital here, so we had a nice welcome. The trip here was amazing, and yeah, very nice food, the music, very traditional. I think in Belgium we miss this, so it's very nice to do and to enjoy. Kum jetu deri në 2018, kum jetu në Belgjikë, kum punu, faktikisht, ma shumë këmë punu se që këmë jetu, e ta shë e morë në Kosovë për me jetu. Këmë ideja o konë për e moti. Në fakt, për i që këmë shku, së këmë shku për me jetu atje, po situata ekonomike, politike. Tjera ndjenja kemë na për Kosovë, ajo është cilin të vetë mërgjentarë është ashtu, përshë që njës nuk e kuptojnë. Sona mungën neve, mërgjentarëve, edhe sot që janë, që njëm këtu jo për s'ka lidhje, ja, ma shumë jëmë mërgjimtarë, halasë, 30 vjetë atje, ku më jetu, ma shumë se gjishën e jetës, se kuptojnë zinje, se dhe më thonë me të mungu e vendi, ti mund është bekon milioner, miliarder, po në vend të huj, kanë thonë dvjetrit, fjallët e urta, që thonë guri, peshën, vend në vetë, aja shumë është e vërtit, atë së në ndryshën për kushkur, hec, e që ajo mungën, na mungën vendi ju, na mungën vendindja, kontaktet me familje, s'ka që në nalë, kërë një kësi organizimja, këmëtën. Edhe të është përshemull e bizedojna gjatë ditit, vitin e arshëm, sigurisht këna me shkuje në Shqipni dikun, po gjithmonë të organizujë.